Benet, përshëndes. Përshëndetje. Atëherë si do të bëhet devijimi në rrugën e kombit? Atëherë devijimi i rrugës së kombit për 2 javë do të fillojë pikërisht këtë të shtunë rreth orës 14:30 minuta, ku do të bëhet pra ky devijim në 2 pika kryesore të segmentit të kukës morin të rrugës së kombit. Pika e parë ku do të kalojë automjetet që vijnë nga Tirana drejt Kosovës do tjetë në pjesën unazorit të qytetit nga ura e drinit të zi, duke kaluar në pjesën që quhet të poshtë spitali, si që e njojnë kuksianet, për të kaluar më pasën në rrugën e tregut e më pasën për të lidhur me segmentin e kukës morinë dhe kë pjesa e uzinës. Ndërsa pjesa tjetër e Kosovave që vinë nga Kosova për të shkuar në Tiranë apo në qytet tjera të Shqipërisë do të kalojnë në pjesën që quhet pjesa e Gostilit, ku është vend rrotullimi, është një nyj ilirse drejt aeroportit që bën lidhjen e kësaj rrugë me rrugën e kombit. Duhet të themi se për 2 javë, siç e kemi theksuar, do të bëhet ky devijim i rrugës së kombit për shkak të ndërtimit të urës së re, e cila është në fazën finale të saj, pasi do të bëhet shtrirja e gjithë pjesës së urës në këto pjesë dhe prandaj kërkohet edhe që të bëhet devijimi i rrugës për shkak të mos krijimit të problematikave apo bllokimit të segmentit rrugor nga Morini deri në kukës apo Anasjeltas. Duhet të themi se tashmë policia e autostradës në bashkëpunim me policinë rrugore të shtetit edhe policinë bashkiake, por edhe me ata të kantierit të ndërtimit të urës së re, kanë filluar edhe vendosjen e sinjalistikës në segmentet ku do të bëhet pra bllokimi i rrugës. Është pjesa nga ura e drinit të zi deri tek pjesa që ne e quajmë fushoria e uzinës. Po bëhet vendosja e sinjalistikës për të orientuar drejtuesit të miteve që çarkullojnë në të dy anët e segmentit të kukës morim, pra nga dogana në deri tek ura e drinit të zi edhe Anasjeltas. Pra, si që thamë, devijimi i kësaj rrugë do të filloj në orën 14:30 minuta dhe do të zgjasë 2 javë dhe në shtrijen e gjithë trases të, mu të themi, të urës së re, mbi lumin drini i zi, i cili pritet që gjatë sezonit turistikë të jetë i gatshëm për të qarkulluar pra mjetet. Është, mu të themi që ura e re ose e madhe është e dyta pas tunelit Kalimashit nga ana e strukturës dhe e ndërtimit që është ndërtuar në rrugën e kombit. Benet, ky devijim që do të nisë nga dita e sotme, sa praktik do të jetë për qytetarët që do të frekuentojnë rrugën e kombit dhe a pritet të ketë ndoshta vështirësi në qarkullim, në trafik apo diçka tjetër? Po, natyrisht, duke patur parasysh segmenti rrugor, ku dy pikat e segmentit rrugor ku bëhet devijimi i rrugës së kombit, sidomos nga pjesa e qytetit, nga rruga hyrëse e qytetit, mund të themi se do të ketë probleme në trafik, pasi rrugët janë të ngushta dhe janë me kthesa, mund të themi që edhe pjesa hyrëse nga ana e spitalit në qytetin e Kosovës është një pikë shumë e rrezikshme dhe shkak për aksidentet. Po, shpresojmë që ky trafik të mos krijohet një tollovi ose të ketë trafik të rënduar, por gjithsesi kjo është e pashmangur, pavarësisht nga ana e policisë autostradës, por edhe e policisë rrugore të qarkut Kukës, është bërë ditur se do të ketë menaxhim ose patrulla të vazhdueshme për të menaxhuar trafikun. Por kjo është e pashmangur. E qartë. Mirë, Benet, faleminderit për informacionet.